kundër Të bëri përshtypje që pezon një protestës. Jurida Tabaku në protest? Deri... Po, Jurida Tabaku del aty për treguar që nuk është pro Ramos, është kundër Ramos, por në thelbin e vetë, një grupimi i Bashës, Jenkeleda Liberaj nuk e kam bështetur me njerës këtë protest. Të gjithë janë në pritje të Sali Berishës. Dhe një Sali Berish i cili 3 muaj për para zgjedhjeve nuk po motivon dot popullin që të dali jo në 100.000, po edhe 50.000 dali, sepse djedit vuri një bazë publik, tha do nëzirë në 100.000. Sot duhet dali të thotë, ishin 100.000 në shesh, ishin 50 apo ishin 20. Që të duke shumë pak, rëndësishme, spaj u nga pavit që ndoshe? Lidh një kontrat me popullin. Lidh një kontrat. Kjo, Berisha dje, ne nuk mund të harrojmë ato që ta 2 orë për para. Tani, duhet bëjmë dhe një ndryshim në koncept. Vetëm në Shqipëri mbahen protestat në këtë formë. Protesta është që flet populli kundër qeverisë. Ah, okay. E kuptova, për çfarë. Pra, flet me veprim, nuk flet me fjalime. Ndërsa Berisha del bën konferencë shtypi në natyrë. Të lutem, se dua ti marr një mendim, dhe Poli Hoxhës dhe Roland Qafokut. Vetëm ta mbaroj si do. Do ta mbarosh patjetër. Do e mbarosh patjetër. Pse populli duhet dali, në shesh të dëgjojë fjalimet e Saliut kur i dëgjon në konferencë shtypi? Ky duhet i lëri popullit protagonizmin. Ky e merr mikrofonin dhe nuk e lëshon. Mikrofon para kryeministrisë, mikrofon para bashkisë, mikrofon para ministrisë së brendshme. Vetëm Berisha flamurin mikrofonin, Në çdo vend botës ku protestohet, në Francë, në Angli, në Gjermani, në Itali, në Greqi, merr populli frenat e protestës dhe paralizon jetën nga do që ndodh. Protestat e Adriatic Lapës, së shoqërisë civile, për çmimin e naftës kanë qenë dhe më masive, edhe më të gjata, dhe më të motivuara, dhe më rezultative të përditshme se sa protesta sotshme e Berishës. E vetëm ajo që ishte veçantë ishte që kishte 200 bodyguard dhe ruaj mos ndodhte incidenti i dhjetorit. Kishte më shumë. Një keqardhje, sepse kishte mira njerëz, kishte të paktën 20.000 njerëz apo 10.000 që kishin ardhur nga Kuksi, nga Tropoja, nga Burreli për ta mbështetur njerëz të varfër, të cilët shpresonin që do rrëzohet Rama. Ky mban një fjalim dhe ikën në shtëpi tani, thotë mirëmbrëmje. Sapo mbritje në selin e Partisë Demokratike.